NATO vendosë dërgimin përfundimtar të trupave të saj në Shqipëri. Sot në mëngjes këshili preheshëm i NATO s'ka miratuar operacionin për dërgimin e mëse 8.000 ushtarve të aleancës e Atlantikut për endimor. Kjo operacion është quajtur streja aleate dhe konsistoni një mision humanitar për strehimin dhe mbrojtjen të gjithë të ardhur e nga Kosova në Shqipëri. Kjo aksion humanitar është i pari këtiloj në historin 50 vjeqare të nato -s. Si pas statistikave më të fundit, besojt se numri të ardhre nga Kosova në Shqipëri është mbi 320.000 vetë. Qeveria Shqiptare prekosh ka kërkuar asistencën e misioneve humanitare të organizatave të ndryshme. Kësaj kërkese ju përgjigj me njëherë Aliancë e Atlantikut të cilë disa dit më parë propozuan dërgimin e një trupe ushtarake në Shqipëri për të ndimuar të gjithë të ardhurit. NATO parashikon që në ditët e arshme të dërgoj një shtap të përgjithshëm në Tiran për të drejtuar forcen e saj humanitare shumë vënde aleatet aleancës kanë njoftuar kontributin e tyre në forca. Kështu, Italia do dë dërgoj 2.000 ushtarak, Franca 800, Holanda 300, Danimarka 200, Gjermania 150. Shtetet e tira, si Kanadaja, Slovenia dhe Spanja endi janë duke shqyrtuar numrin e ushtarakve që do të dë dërgojnë në Shqipëri.